Mirëmëngjesi, Arketa, për juve dhe për të gjithë shikuesit. Unë jam këtu para memorialit përkujtimor që përkujton pra të pagjeturit nga lufta e fundit në Kosovë. Këtu vetë se kanë filluar të bëhen homazhet nga qytetarë, nga liderë të ndryshëm të partive politike. Sigurisht ndërkohë sa ne realizojmë intervistën edhe mund t'i shihni nëse vetë në atë kohë do të ketë, sepse po shohim se ka përgatitje. Ndërkaq ne do të flasim për këtë ditë me Kushtrim Garën nga Komisioni Qeveritar për të pagjeturit. Mirëmëngjesi, Kushtrim. Mirëmëngjes. Atëherë pra, sot veç se keni filluar aktivitetet, jo vetëm sot, po para 2-3 ditësh, çka do të kemi gjatë ditës që do të shënoj pra ditën ndërkombëtare të pagjeturve në Kosovë? Në fakt, gjatë tërë javës ka njësër aktivitetesh që po realizohen sipas një agjende paraprakisht përgatitur nga Këshilli Organizativ për shënimin e trojt gushtit si ditë ndërkombëtare për persona të zhdukur. Edhe është e rëndësishme me tekstu që trojt gushti, ose në këtë rast Këshilli Organizativ për shënimin e trojt gushtit, kryesisht ka qenë përbërë nga përfaqësues të familjeve, shoqata familjare të personave të zhdukur, që do të thotë gjithë aktivitetet që do të realizohen sot dhe që janë realizuar gjatë kësaj jave janë sipas kërkesave apo propozime nga vetë familjet, nga vetë shoqata familjare. Ka disa ditë që kanë filluar aktivitetet. Kanë filluar fillimisht me tryezën që është mbajtur këtu në Prishtinë, në një diskutim i hapur me gjithë familjet dhe familjarët e personave zhdukur, me gjithë përfaqësuesit e tyre faktikisht, për të vazhduar pastaj me një tubem apo akademi sensibilizuese përkujtuese që është mbajtur në Krushë të Madhe, për të vazhduar me akademinë përkujtimore që është mbajtur në Drenas, pastaj tryezën që është mbajtur në Gjakov, që për temë veçantë ka pas ekskluzivisht çështjen e bisedimeve për çështjen e personave të pagjetur. Dhe sot në ditën qendrore, po ashtu mbrëm ka qenë edhe drama e realizuar ose me iniciativë të Komitetit Ndërkombëtar të Kyçit Kuqit dhe regjistruarin Fatir Hysa që është mbajtur në fshatin Kuka në kuadrat në festit, domethënë drama Shkamat. Ndërsa sot si ditë qendrore është kërkuar ose është planifikuar që të jenë dy aktivitete po them kryesore, se mund t'i quaj kështu, është marshi përkujtimor që tashmë është bërë traditë ose është marsh tradicional realisht, i cili do të fillon nga ora 9 në mëngjes nga sheshi Zahir Paraziti. Dhe në bazë të njoftimeve që kemi në marsh do të jenë përfaqësues të familjeve, shoqata familjare, vetë familjarë, si dhe përfaqësues të institucioneve dhe ambasadave apo organizatave, misioneve diplomatike që janë të akredituar në shtetin e Kosovës. Dhe marshi do të fillojë, domethënë, planifikojmë të fillojë diku në ora 9, do të vazhdojë nga sheshi Zahir Paraziti, do të përshkojë tërë bulevardin Nën Tereza dhe të përfundojë këtu në sheshin Pavarësia, përkatësisht përballë Përmendorës, që është vendosur në këtë hapësirë, me hapësirës të institucioneve, një përmendorë që dedikohet personave të zhdukur. Dhe marshi apo tërë aktivitetet do të përfundojnë me vendosin e lulav apo ceremoninë e vendosjes lulav, që është një homazh, një përkujtim për gjithë ata që na mungojnë. Si ditë ndërkombëtare, nëse mund më theksu, si ditë ndërkombëtare ka me vite që shënohet në Kosovë, në këtë rast sigurisht e kemi thënë edhe më herët, dita ndërkombëtare për persona të zhdukur në shtetin e Kosovës ka një dimension veçantë, për shkak se Kosova akoma pret fatin apo në Kosovë mbetet e pazgjitur çështja edhe në 1650 persona që vazhdojnë të jenë të evidentuar si persona të zhdukur si pasojë e luftës. Dhe në këtë rast, këtë ditë, po ashtu si çdo ditë tjetër, Kosova duke bërë ndjerë mendimin e familjarëve, institucionet e Kosovës duke bërë ndjerë mendimin e familjarëve dhe duke u bashkuar thirrjes se familje për të mësuar sa më parë fatin e vendodhjen me të dashurit e tyre, i bashkohet një numër shteteve apo të vendeve të botës demokratike në shënimin e kësaj dite, me që është thashë ditë ndërkombëtare që realisht shënohet në disa vende të botës. E përmendëm pra janë mbi 1600 persona që ende nuk dihet pra për fatin e tyre, sigurisht gjatë gjithë këtyre viteve janë 20 vjet që nga pas lufta kur familjarët janë ata të cilët edhe kanë krijuar shoqata, organizata, janë bërë pjesë e komisioneve institucionale që të zbardhin fatin e më të dashurve të tyre, ku jemi Kushtrim kaq 2 dekada pas. Kem thënë disa herë edhe po e them edhe tash, është shumë e rëndësishme në rastin e Kosovës, është një specifik se pjesë përbërëse e Komisionit Qeveritar për Persona të Zhdukur janë edhe përfaqësues të familjarëve. Kjo është e rregulluar edhe me ligj, dhe sigurisht familjarët janë shtytësit apo burimi kryesor gjithsesi, po edhe përmes organizimit të tyre, këtë rast përmes shoqatave familjarëve, janë shtytësit kryesor të rrjedhës së këtij procesi. Kosovë do të më pas parasysh faktin se aktualisht janë 9650 persona. Misa do të më pas parasysh faktin që në Kosovë, si pasojë e luftës, kanë qenë të evidentuar më shumë se 6000 persona të zhdukur. Realisht janë mbi 70% e rastet tani më të zgjidhura. Si rezultat i angazhimit përbashkët shoqatave, të familjeve, institucioneve qeveritare, po edhe partnerëve ndërkombëtar që janë pjesë e këtij procesi. Si do të jetë, do gjithsesi me tekstu, pa desh me interpretuar në terma statistikor, procesin që ky 70% i rasteve të zgjidhura, në asnjë rrethon nuk do të thotë që ne do të ndalojmë në kuptimin e veprimit apo angazhimit përbashkët. Dhe kur them përbashkët, gjithsesi
Kjo duhet në kuptoj angazhimin e përbashkët nga ana e institucioneve dhe përfaqësuesve të familjeve, vetë familjeve, po edhe përmes shoqatave, përpjekjen tonë përbashkë që sa më parë të zgjidhet kjo tragjedi dhe familjet të mësojnë për fatin dhe ndodhin me të dashurit të tyre, domethënë gjithnjë në respektim të plot ligjet edhe konventet ndërkombëtare që trajtojnë këtë çështje. Tashmë vetë se po shohim sigurisht visari vetëm se nëse ka mundësi të afroj pamjen ku vetë se kanë filluar homazhet janë familjarët, nëse s'po gabojmë, ata të cilët vetë se filluan, ndërkohë Kushtrim e përmendet pra angazhimin e familjarëve në krejt të proces. Si gjenden ata në momentet kur takoheni dhe thoni se ende nuk ka diçka të re, nuk ka emër të ri që është gjetë në mesin e këtyre 1600 tutje? Në fakt, unë e thash që ne jemi bashkë me familjarët, edhe si institucione, jo vetëm në kuptimin e ndarjes së dhimbjes, po edhe në kuptimin e angazhimit përbashkët që sa më parë të zgjidhet kjo çështje. Dhe në këtë rast, në rastin e Kosovës, e thash përkundër rezultateve tani më të arritura, për familjet që akoma nuk kanë përgjigje, kjo do të asgjë. Domethënë realisht është një rezultat, nëse mund ta themi barabartë me zero, derisa nuk ka përgjigje për të afërmin e tyre. Derisa ata vazhdojnë 20 vite pas lutjes të jetojnë me dhimbjen, me pritjen, me anktin dhe përpjekjen për mësuar se ku ndodhen me të dashurit e tyre. Duhet me tekstu në shtetin e Kosovës, sepse vetë Kosova, institucionet e Kosovës përballen këtë proces me dy sfida, që janë jo vetëm në Kosovë, por janë edhe në shtete tjera që kanë kaluar për të njëjtat tragjedinë, për të njëjtat krime me masa gjenocidale si pasojë e luftave. Është mungesa informacioneve besueshme dhe çështja mbetja mërtore të pa identifikuara. Mungesa informacioneve besueshme para gjithashtu ndërlidhet me mungesën e bashkëpunimit të Serbisë. Në këtë rast, këtë ditë ndërkombëtare sigurisht edhe në mënat shoqata familjare, në mënat familjen, në mënat institucioneve, gjithsesi si përmendje faktorë ndërkombëtare, bashkësi ndërkombëtare që të ushtoj trysnin apo presionin ndaj institucioneve, ndaj autoritetet të Beogradit që të jenë më bashkëpunuese në këtë proces. Dhe bashkëpunimi para gjithashtu do të nënkuptoj që të hapin arkivat, në veçantë arkivat e Shoqërisë Jugoslave, mes tani është konfirmuar jo pse kemi pasur një dilemë që në këto arkiva ka informacion të mjaftueshëm, të cilat do të na ndihmonin në procesin e ndryshimit të fatit personave të bukur. Domethënë ka informacion të mjaftueshëm, të cilët do të kishte kontribus në ndryshimin e fatit dhe vendodhjes të 1650 persona që vazhdojnë të jenë të evidentuar si persona të rrugës pas së luftës. E ka përmendur shumë herë edhe kryetari i Komisionit të Qeveritar të Paragjeturve, zotëri Gjetaj, që është edhe bashkësia ndërkombëtare një prej, ashtu siç thoni edhe ju, faktorëve kryesorë që mund të përshpejtoj këtë proces. Shihni si pengesë ose shihni si të heshtur në gjithë këtë rrethon? Thash pak më parë që dhe progresi arritur deri më tani sigurisht është në kuadër ose si rezultati një bashkëpunimi të afërt, një bashkëpunimi të mirëfillt që kemi pas para gjithashtu me familjet, shoqata familjare, po edhe partnerë ndërkombëtar që janë pjesë e këtij procesi. Përvoja deri tani më ka treguar që Serbia pa presion bashkësisë ndërkombëtare nuk ndërmerr asnjë kuptimin e ofrimit të bashkëpunimit. Dhe kjo do të thotë që ne presim që edhe për raste të tjera për cilat tani më veç janë shënuar ose për kërkesat tona që i kemi prezantuar para palës serbe ose që i kemi drejtuar te pala serbe, që të kemi përkrahjen e bashkisë ndërkombëtare. Kur e thash përvoja, kjo edhe 4 lokacione, kemi kupton që 4 lokacione që tani më janë hapur në territorin e Serbisë, domethënë nga vite pastrosit deri më sot, jemi të folë për 4 lokacione të cilat janë gjetur dhe janë zvarrosur mbetjet mortore të më shumë se 900 shqiptarëve që gjatë këtyre viteve janë riadësuar në Kosovë dhe edhe inicimi apo hapja këtyre 4 lokacioneve është bërë pas një presioni vazhdueshëm të bashkisë ndërkombëtare. Kjo është edhe kërkesa e familjeve, ku kemi qenë tek çështja e dialogut, që gjithsesi të bëhet përpjekje që edhe çështja e personave të pagjetur të temë veçantë dialogun në Brukselit, me që është parë, është vlerësuar se Brukseli, Bashkimi Evropian, mund të jetë një nga mundësitë për të kurzuar Serbinë në procesin më të jashtëm integruese me çështjen e personave të pagjetur. Domethënë në këtë rast, përkundër përpjekjeve tona që çështën ta trajtojmë si çështje humane, me stat politizimit të pruar nga Serbia kësaj çështje, atëherë kemi marrë konkludimin apo vlerësimin apo konkluzionin në përfundim që politika është mundësia që mundet të detyrojë Serbinë edhe të kemi më shumë rezultate. Jetë kusht ashtu siç edhe e kanë kërkuar gjithmonë familjarët, të jetë një prej kushteve të bisedimit. Gjithsesi, kjo është arsyeja që të jetë një prej kushteve jo vetëm në kuadër dialogut, po edhe merrna përmendje dialogut të jetë kusht nga Bashkimi Evropian për Serbinë në kuadër procesit më të jashtëm integruese. Se do të thotë vetëm kushti, presioni, bazë përvojës që kemi ka prezantuar që mund të jetë rezultat. Faleminderit shumë Kushtrim për gjitha këto informacione, po shohim përgatitje do të vendoset edhe një pano me 20 fotografi ashtu siç na tregove të pagjeturve. Edhe pano është domethënë vlerësim ose është sipas vendimit që ka marrë shillur përbashkët organizatorë për shënimin e trollit gushtit.
Fotografit janë përgatitur nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, do thonë edhe prezantojnë janë 20 fotografi që prezantojnë 20 vite dhimbje, vuajtje, pritje të familjeve të personave të pagjetur. Faleminderit shumë edhe një herë pra për gjitha informacionet Kushtrim. Faleminderit aty. Atëherë pra, shikues të nderuar, këtu e përmbyllim këtë lidhje me Kushtrim Garën nga Komisioni Qeveritar për Personat pa gjetur. Sigurisht gjatë edicioneve të tjera në kanalet e RTK-s, në të gjitha kanalet do të kemi informacione edhe për homazhet dhe për aktivitetet që do të mbahen në kuadër të ditës ndërkombëtare për të pagjeturit. Arketa? Po, Venera, faleminderit shumë për këtë intervistë që solle sot në Mirëmëngjesit, nderuar teleshikues. Vazhdojmë programin me një tjetër kronik. Nxënësit e klasave të treta së paku 4 shkollave fillore në Prishtinë do të kenë nga 3 mësues. Ky projekt, që ka për qëllim profilizimin e mësimdhënësve në njërin anë dhe adaptimin e arritjen e sukseseve të fëmijëve në anën tjetër, do të nisë zbatuari nga gjysmëvjetori i dytë i vitit shkollor 2019-2020. Por për implementimin e këtij projekti ka shumë kritika e mëdyshje.